Lart miskinën e qytetit, gjallojnë zërat e shumë të pjestarve të ansamblit folklorik. Motivi i riafrimit të tyre, pavarësisht të rethanave mundësive, është themeluës i rekordmeni ansamblit, 104 instrumentësh, rapsodi novator në duhe shyti. Melodia me flau dhe qifteli në akthen pas në kohë të trofeu i konkursit folklorik në Francë. Kam qenë Francë, kena qenë gjithë shtetet evropiane dhe Ballkanin e kam shitit. Është e vërtetë që e kontrolluan qiftelin, po fillin e kontrolluan? Jo, fillin e kontrolluan dogan, po kam pas një aspekt të jashtëzakonshëm që në Malzi, na dul policia përpara na bllokoi, mos mërshim bilbilin mira, na bllokon makinën e fëgën e këtë, thonë që nuk jeni artiste ju. Më thot një titullar i shtetit, thot, merri vjekla, thot, merri bilbilin se na ashtu. Marë bilbilin e fillon policë dhe mali zhjit e kësi. Artistët e muzikës janë me energjikët dhe ne pasurojnë udhtimin me larmin e ngjyrave, përjetimeve, zërave dhe kostumeve të punuara meraklisht nga artizanët. Veshje 7 barakve, veshje nusërije, ka dhe shenjat e horoskopeve dhe të shenjat e të kryshtrimit. Në shumë që pjesa e përparëse si gjublet, ka të një shumë dhe aty pikturat e Picasso. Pa, janë e gjithë pikturat, gjithë shenjat e ndryshme për të syri njëriut, për të shku mës pari të shenjat që ka. Dhe për mës... Alfabeti jetës, në kemi lumin, malin... Në alfabeti jetës, për mës të prish bukurin e femrës, për të shku syri të robat. Kam ardhë special nga Kosova, prej Gjakove, ju vizitoj dhe më pëlqen kostumet, organizimi dhe tradita bukjane e gjithë shqiptare, për ata që dhe kam ardhë. Keni, ju kanë tregu dhe prindrit gjyshit edhe në lodrën tuaj një lidhje ka hershme e pukës me Kosovën, apo? Me siguri që po. Cila është e veçanta më shumë? Kultura, bujaria, mikpritja, të gjitha. Një nër sofra tashmo e këthyre në tradit, tradicionale, edhe ashtë edicioni saj, këtë rallë, edicioni saj i 7, edhe me pjesëmarrjen e gjithë artistave që janë edhe shpërngulur jashtë rrethit, e organizon biznesi Pukjan, edhe besoj që do shkojë gjithçka mirë. Kemi kostume, kemi koncerte, kemi edhe produkte, i shohim pranë natyrale, tjetër? Po pa tjetër, kemi gjitha, dhe më thonë... Puka shpalos gjithë vlerët e saj. Gjithë vlerët e saj, kemi bilektu në qytet, kemi edhe një mini ekspozit, du të qy, po të mjeshtrit Lesh Biba. Po sa po erdhëm prej aty dhe me përgrënarin Skënderbeu dhe këtë që leshe që po e lëm tek ju dhe po vazhdojmë. Që leshe Pukjane sa apura kjo. Po, zoti Faik, si nis një këngë juve? Dy vargje mund ta ignori live për shikues të. Po, është e vërtet. E buron ka nga o prej i krahnori në këtë dit o bukur në nori. Rjedhin vargjet si ujnë e mole o mirë se vinin so freno Pukjane. Faleminderit Agon Qenëm. Kje veshët të tre kostume? Sigurisht po. Komanit e Karmës e Shllakut. Në mbesë Shkodre, është i kam patriotike. Ministrit në Londër. Po? Ministrit në Londër, shku në i than, isa boletini vetë ka ardhë, banalë timor, a je kësullo të bardhe. Dhe shkojmë edhe të kullat e isa boletinit Mitrovic, pasi dhe vetë nipat e ti janë interesuar, dhe tani që erdhën dhe eshtrat, kjo këngë do t'i kumboj mëse si një himë. Majat e maleve të Pukës kanë këto forma? Po, majat e maleve kanë formën e qeleshës, ashtu si që mbajnë malësorët, qeleshja me majë simbolizon majat e maleve, që ishin pamposhtura as nga pushtusit nga asgjë. Se, Vitore, po kanë dhe muzikë në tyre majat, apo që do në e silin? Qeshu, qeshu, moj malësi, hej hi dhe balen Puka jonë, bjerë, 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 qifteli, hej, konga të jehoj. Në sofrën Pukjane kemi dy vale, një kuartet, një vale jashtë zakonisht e bukur, dy tjep, dy vajza. Kemi dhe vale tradicionale, vale a kapashit, e cila kërcet nga 5 quna Pukjane. Dy, da, dy, pa, pa, ha, ha.
po e përjetoni këtë moment? Është një moment shpirtënor dhe më duket se po presim që të vijë ajo shqiponja të sjellë shpirtin të gjithë hop që të fillojë aktiviteti. Po, do fluturoj një shqiponje madhe. Për Abi, kjo lidhje me botën frankofone që nga e pashkëputur në kohë. Në shtëpinë e hotel turizmit të ringritur nga alpinisti Jim Begea, para qindrat ftuarve në sofrën pukjane, shpërfaqet në ekran një iniciativë për eksploruesve francezë. Është eksperti Berenger Thibault, i një agjencie prestigjioze Albanese Vacances, në promovimin e vendeve të ralla turistike. Businessmen që janë kontribuar për La Panaïr. Puka ishte me të vërtet një parajs e fshehur. Motivet hynë e dalin, shkojnë e vijnë dhe dekori i qytetit duket sikur lëviz mbi sofrën pukjane. Meloditë në ndërthurë në pasuritë e kuzhinës, me spjatave plot dashuri të veriut, kushien dhe filtri i modernitetit së bashku me gatimet e Shqipërisë së mesme, vend origjinës së të zotit të shtëpisë. E qeshur ambisovër zbulohet si dhurat nga Marin Barleti i viteve 2000, shoqëruar në sfond nga rapsodhi dhe artizani Fran Pali, ndërtues e realizues i violinave klasike dhe instrumentave popullore. Ku ashtë nera dhe ashtë dhe buka, është një buke gdhanur dru që i ajap në nderim të Marka Dodalis dhe gjitha lire që janë bujarë të mlej. O sot, bofshi edhe ju bujarë si të një nalia. E më shdesa e krenaria, me këty levdo e të tonë malësia. Edhe kjo sofër që e tamam sofër burash, do kjo e të këtur në ikon, po shumica dhe jetë diskutimin si që ka qenë sofër e parë dhe që është qëllimi i saj sofër. Gjitha për që e duhet buke, të pashkojnë bashkë të ngrejnë sërëj, në instancët më të lata, ku ju jepët mundësia për fëllë dhe për të shkërshve, halë të problemet e buzë. I këthejnë kone spikrish, atë që kemi marë për i kësaj kuke, atë shkolla dhe dukim, të themë në formën e parasë, në formën e investime, në formën e jetës në një statë të rinë. Në finale, e gjitha merë kuptim për alpinistit më të rritë majës më të lartë në planet, malit e Everestit. Në një shqipe me aksent francez të kantonit të Lozanës në Zvicër, aty ku po kryen studimet e larta për arkitekturë alpine, mbrin vizioni progresiv i Matteo Begea. Legjenda dhe përvoja tregojnë se si u sfidua dhe edhe shkenca në ngjitjen e 100 vjetorit të pavarësisë në vitin 2012. Everesti ka nuk ka qenë në fundit, ka qenë para 3 vitesh, tashmë në vitin 2012 u bë legjend në mit tash, është ngurtësuar i përket historisë. I përket tamam historisë, mi bër sot një pjesë tamam e historisë si një rast i veçantë dy shatë të birë për herë të parë 18 vjeç dhe baba im Gjimi 47 vjeç. Sot jam 21. Sot jam 21. Po numër magjik ëh si 33-shi. Po. Për 21 vjetorin tim bëra Majena Konkakus. Ne erdhëm si një bashkëpunim me një agjenci Petit Futé, që është një nga agjencitë më të mëdha për të krijuar itinerare dhe për të krijuar ndërlidhje me rrugëtimet e tjera dhe turistët që vijnë nga bota. Pikërisht në Puk, në zemrën e veriut të Shqipërisë, një slogan i tillë që u promovua në datën
26 të muajit kaluar, në cilën ne ishim në Paris për një eveniment madhor. Parajsa e pa eksploruar ose sekreti i fundit i veriut, i qendrës veriut. Ky është titulli i sloganit që ne vendosëm të zgjidhim, për arsye se ne arritëm të zbulonim jo pak, por në fund të komunit, në derdhen e lumit shal. Mateo, më fol pak dhe për veten tënde. Ke studiuar në? Jam duke studiuar gjuhën franceze, sepse më duhet ditët frëngjisht atje dhe pastaj do vazhdoj studimet e mia rregullisht në shtator. Kthehet më edhe sa më tepër ngrihina kaq dinjitoze, siç është hotel turizmi, një shenjë turistike. Patjetër dhe do doja edhe më shumë dhe fakti që i kam futur të këtij lloj profesioni është sepse dua të sjell një lloj tipik malor ndërtimi që është ndërtimi me dru. Dhe shtëpia karakteristike alpine. Me atë drurin që flet dhe këndon, por ndërkohë të përshëndesim dhe a la santé. Faleminderit. Salut. Melodi me fyë dhe çifteli, gjurmë bukurish hutuese, motive arborore në dru. Gurdze heror florire mbi tryezën tuaj dhe hurma e boronicat e thara me kujdesin e gludhës malësore si dhe tepër vitalitet e dëshirë për ndërtim, zbuluam në sofrën dhuruese Pukjanët. Detalit aventurës së Via Publica, si dikur njihen e latinisht nga romakët, duhet ju kujtoj si në hartat e vjetrat Vatikanit dhe gadishullit Ilirikum Sacrum, e mërtesa e fukës që noe Kina dhe pak më lartë në veri lindje Terra Nova. Mbas eksploratorët u tharën të pak kohë të mesjetës në rrugën që duket si e pambarimt mes lartësive pllajore dhe pishave, mikesha shoqëruese kanë parë ngjashmëri në sipërfaqen e pamatshme të pukës. Këtë ndjesi e përjeton dhe secili që udhëton me makinë nga rruga e vjetër prej Lezhës, Vaudes deri në qendrën e qytetit dhe rruga duket sikur nuk ka të sosur. Ky vend është vlerësuar nga europianët si stacion komunikues me vendet më të klikuara alpine në hartën e vendit të shipeve.